Të tjera pamje shfaqin aktet e dhunës së paprecedent të nacionalistëve Maqedonas që dy ditë më parë mësuin brenda parlamentit dhe sulmuan fizikisht deputetët. Mes tyre dallojnë qartë edhe persona të maskuar që vëzhgojnë situatën e japin edhe urdhra, ndërsa dhunohen liçvënës shqiptare Maqedonas. Mes të dhunuarve ishte edhe deputeti Ziadin Sela. Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë disponon video që do të çoni në arrestimin e autorëve të sulmit dhe ka lëshuar kritika ndaj prokurorisë e Ministrisë së Brendshme se po zvarrit identifikimin e tyre. Kemi fotografi, video, materiale dhe dëshmi se kush janë njerëzit që me apo pa maska kanë tentuar të vrasin deputetët dhe të sulmojnë gazetarët. Dëshmit do t'i deponojmë në institucionet kompetente. Situata në Shkup është e qetë, por forcat policore vazhdojnë të qëndrojnë rreth parlamentit. Policia ka hapur për qarkullim rrugët që mbante të bllokuara që prej nisjes së trazirave. Lideri socialdemokrat Zoran Zaev deklaroi se Trajko Veljanovski, që deri tani ka kryesuar seancat parlamentare, ka kohë deri të martën t'ia dorëzojë detyrën kryetarit të ri të kuvendit Talat Xhaferi. Krye parlamentari i ri do të njoftojë presidentin Ivanov, se është zgjedhur në krye të kuvendit, e do t'i kërkojë mandatin për shumicën parlamentare. Ai do të ketë në dispozicion 10 ditë.